Ndryshe nga ndërtimet e pas viteve 90, shumë banesa të cilat janë ndërtuar jo dekada, por shekuj më parë i kanë rezistuar çdo tërmeti. E tillë është edhe banesa e familjes Topuzi në fshatin Trepçë të Dibrës. 88 vjeçari Tush Topuzi thotë se shtëpia e tij mund të jetë mbi 300 vjeçare, pasi në këtë formë e mbajnë mend edhe paraardhësit e tij. Sipas 88 vjeçarit, banesa ka mure me përmasa të mëdha dhe i ka bërë ballë çdo tërmeti të rënë. Kullë mbi 300 vjet. Kjo, gjyshi s'e mba mend. Selmani i vjetër. Nuk e mba mend kur është bërë. E kam bë murator nga Llakova e Maqedonisë. Gjerësia e murit është 75 cm. Ka shku tërmetet forta në 42-shin, 1942-shin, se lujti. Në 67 po, më pas po, që i mba mend tonë, 42-shin i mba mend, se kom qenë një 5 vjeç në 42-shin. Që janë 38. Ndërkohë 88 vjeçari Tush Topuzi me profesion ka qenë mësues, por ka kaluar shumë peripeci në jetë, sidomos në regjimin e para viteve 90. Unë kum mbaru shkollën për gjuhë letërsi, të lartën. 18 vjet e gjysëm në arsim. Më pas me 7 maj 1967 prangat. Më arreston edhe kum bë burg 7 vjet e gjysëm. Arsyeja e arrestimit ka qenë gjoja simbas tine arrestimi u bë gjoja për lidhje me Udbën. Në një kohë kur gjyshi im Selman Topuzi është vrarë se gjen fush në luftë me serbët 1912. Selman Topuzi. Edhe burg nuk më bën s'pash mërdis. Për arsye sepse vllai im i vogël si në kisha bë unë njeri i kisha dhënë shkollën dhe të lartën, u fut edhe në parti, ishte doktor i mjekësisë brendshme. Katër vëllezër antar partie. Gruaja ime, bashkëshortja ime, nanë me tre fëmijë, ka bërë shkollën e mesme qytet nxënësve në Tiranë. Personi i cili më ka spionu, jeton është edhe sot gjallë, emri e cilit nuk e them. Tush Topuzi thotë se nuk ka dashur ta regjistrojë si monument kulture banesën e tij, ndërsa shprehet se do ta lërë trashëgimi e amanet pasardhësve që ta ruajnë ashtu siç e ruajtën të parët e tij.